Dhe në fakt akuzat më konkrete për McGonigal janë në dosin shqiptar, dosin e tij shqiptare. Çdo shqiptar e ka të qartë se ky kryeministër është turpi, është faqa e zez e këtij vendi dhe do mbetet i till në historinë e Shqipërisë dhe marrëdhënieve shqiptaro-amerikane. Ndaj dhe, siç kam deklaruar, përsëris edhe një herë, vendosmërinë e Partisë Demokratike për të udhëhequr revolucionin demokratik dhe përmbysjen e këtij regjimi me një lëvizje të fuqishme populore të paparë ndonjëherë më parë në Shqipëri.